Rusia tregtoi mesatarisht 3.66 milion fuqi naft bruto në ditë në 4 javët deri në 5 maj, sipas shifrave të përpiluara nga organizata Bloomberg. Ky është niveli më i lartë që nga fillimi i vitit 2022. Pothuajse gjithë nafta po dërgohet në Kinë dhe Indi, dhe sasimet e vogla drejt Egjiptit dhe Turqisë. Përpara agresionit në Ukrainë, në shkurt të vitit 2022, Rusia e shiste Bashkimit Evropian 1.5 milion fuqi naft në ditë. Por vendet evropiane kanë ulur blerjet në pothuajse zero, vetëm Bullgaria importon naftë ruse bruto. The EU imports of crude oil. Importet e naftës ruse nga BE-ja janë zëvendësuar plotësisht nga importet egjiptiane dhe indiane. Rusia ka gjetur blerës të tjerë dhe nga ana tjetër BE-ja ka kërkuar burime të tjera dhe gjithashtu i ka gjetur. Pavarësisht gjithjes së blerësve të rinj, të ardhurat e Rusisë nga nafta janë të kurur me 2/3. Sanksionet perëndimore dhe kufiri i çmimit prej $60 për fuqi për naftën ruse po i të kurrin fitimet. Kremlini tha javën e kaluar se të ardhurat nga eksporti ranë 67% muajin e kaluar në 6.4 miliard dollar. Russia is suffering. Të dhëna tregojnë se Rusia po vuan. Ata kanë gjetur blerës të rinj të naftës, por me një çmim më të ulët. Nafta ruse tregtohet me zbritje në krahasim me llojet e tjera të naftës. Blerësit të rinj nuk janë as tërheqësa të vjetrit. Blerësit të rinj janë gjithashtu shumë më larg, me kohë mesatare transporti prej 16 deri në 18 ditë, krahasuar me 4 deri në 6 ditë për dërgesat e praluftës në fqinjet evropian të Rusisë, sipas agjencisë lajmeve Reuters. Ka kosto negative dhe çmimet në përgjithësi do të rriten, po ashtu sjell dëm mjedisore kur flitet për ndotjet e shkaktuara nga dioksidi i karbonit. Sipas llogarive të Putinit, vendet perëndimore nuk do të ishin të gatshme të përballonin këto kosto. Por kur ka kaluar më shumë se një vit, vendet perëndimore janë të gatshme të pranojnë një pjesë të kostos. Perëndimi po përpiqet të bindë aleatet si India që të importojnë më pak naftë ruse. But of course those countries are sovereign countries. Sigurisht ato janë vende sovrane dhe kanë interesat e tyre. Por perëndimi synon që edhe këtë alternativë të dytë t'ia bëjë sa më të vështirë Rusisë. Kjo do të ketë sukses të kufizuar, siç na tregon historia dhe analizat e sotme ekonomike. The economic analysis tells us today. Analizat thonë se një pjesë e naftës ruse ende ka të ngjarë të hyjë në tregjet evropiane. Nafta bruto është e vështirë të gjyrmohet, pasi mund të përzihet lehtësisht me dërgesat e tjera në vendet e tranzitit ose në det. Kompleksiteti i kompanive të transportit dhe identifikimi i anijeve e bën edhe më të vështirë zbatimin e sanksioneve.